Javën e kaluar, afrikano-amerikani Richard Brooks vdish pasi u godit me armë nga një polici bardh në një restorant në ushqim të shpejt në Atlanta të Georges. Restoranti u dojgjë nga protestuesit, një kujtes e tensioneve që kam përfshirë vendin, lidhër me dhunën e disa forsave policore dhe racizmin sistematik që pas vdekje së George Floydit në duart e policis në Minneapolis të Minnesota në fund të majtë. Presidenti Donald Trump në nënshkroi të martën një urdhër ekzekutiv për reforma policore. Ai tha se përqindja e policëve të qinj është fare e vogël dhe bëri thirrje për reforma që nuk kompromentojnë punën e policëve të mirë. Americans want law and order, they demand law and order. Amerikanët duan ligj dhe rend. Ata mund të mos flasin për një gjë të tillë, por kjo është ajo që duan. Disa mund mos të mos ta dinë as se çfarë duan, por kjo është ajo që duan urdhri ekzekutiv përfshin certifikimin e departamenteve të policis, konsolidimin e ndarjes së informacionit për gjykuar oficerët për përdorim të te për të forcës dhe kryimin e shërbimeve për kujdes mendor, ndorë, varsin nga droga dhe të pastrehet. It is a step in the right direction. Um... Është një hap në drejtimin e duhur. Nuk shkon në ekstrem dhe kështu duhet të jetë. Mendoj se çdo ndryshim rruhijsor duhet të vijë nga Kongresi, por mendoj se është drejtimi i duhur si trajnimi për mangësit dhe më shumë qartësi për sa u takon të dhënave për sjelljet e gabuara të policisë, si dhe transparencë më e madhe lidhur me to. Zoti Trump tha se veprime si shtrëngimi i fytit me gjung nga polici ndaj George Floydit nuk duhet të përdoren, përveç se nëse jeta e oficerit është në rrezik. Udhëheqësi i pakicës në Senat Chuck Schumer tha se urdhri i Zotit Trump nuk është i mjaftueshëm. Um, Ata thonë se eliminon veprime si shtrëngimin e qafës, por është më shumë bi baza vullnetare, ashtu si që është dhe registri komtarë me gjithë konsensusin ty partijak se masat janë të nevojshme mes protestave në gjithë vendin, në kongres nuk ka shumë pikat të përbashta për reformat e policis, me propozimet të veçanta mes demokratve dhe republikanve në dhomen e përfajsuazve. Një nga mos marveshjet kyqë është mbi qështje në imunitetit që mbron oficer të rendit të akuzuar për sjeljet keqë, Demokratët dhe të prekurit nga dhuna policore thonë se për kufizimi se sjellja oficerëve duhet dhunoj ligje të përcaktuara të qartë ose të drejta kushtetuese që të hiqet ky imunitet është shumë e vështirë për t'u plotësuar. Gjykata e lartë refuzoi të hënë, ta rianalizonte këtë doktrinë. Presidenti nuk e përmendi racizmin, Pas komenteve të tij, kandidati demokrat për president Joe Biden bëri publike një video për këtë temë dhe tha se racizmi sistematik është i pranishëm në çdo pjesë të shoqërisë, përfshirë rendin dhe duhet bëjmë të gjitha përpjekjet që ta çrronjosim.